Turizmi shqiptar është faqet anemik për ballë vendeve të rajonit të cilat po ofrojnë gjithmonë më shumë lehtësira për turistët. Me anë të një njoftimi për mediat, shoqata shqiptare e turizmit shfaqet mjaft e shqetësuar për gjendjen në të cilën ndodhet turizmi në vendin tonë. Sipas shoqatës, Malizi, Serbia dhe Maqedonia po unifikojnë politika dhe veçanërisht stimujt fiskal për të tërhequr sa më shumë turist nga Europa. Këto vende kanë nisur që të subvencionojnë deri në 15 euro çdo turist për një natë qëndrimi, ndërsa Maqedonia ka vënë në dispozicion një fond prej 5 milionë eurosh vetëm për të stimuluar fluturimet low cost dhe qëndrimet në vend. Malizi ndërkohë po ndërton në resortin më luksos në Mesdhe, ndërsa Serbia po investon në pasurimin e portofolit të eventeve. Përballë kësaj situate, Shqipëria është e detyruar ende të përballet me mungesën e disa prej elementeve më minimal për një vend në sezon turistik. Shoqata shqiptare e turizmit tekson se lista e gjatë e problemeve që sa vijnë e shtohen ka shkaktuar reagimin e industrisë kohët e fundit. Për te i mos mbajtje së premtimit për ulljen e TVSH-së të turizmit, shoqata kërkon që të merren masa për të garantuar furnizimin me energji elektrike, sidomos në zonat bregdetare, të pastrohen plerat dhe papastërtitë, si dhe të merren masa për dezinsektim të vatrave të tëra, të cilat rrezikojnë infeksione për shkak të insekteve dhe sëmundjeve që mbartin kafshët e rrugës. Një tjetër problematik serioze që ngrihet për sezonin turistik në vend përgjatë 2016-s është edhe transformimi i bregdetit në një kantier ndërtimi, si dhe mungesa e infrastrukturës.